kësaj radhe jemi bashkuar shtektarëve të shoqatës AST të Elbasanit për të ngjitur në malin e Këndrevicës në krahinën e bukur të Kurveleshit. Aktivitetin tuaj të radhës. Po për sot apo për nesër? Për sot e për nesër. Ja, atëherë në fakt sot këtu jemi në Nivic, kemi ngritur kampingun. Nesër në mëngjes herët do prishim kampin dhe do nisemi për ngjitjen në Këndrevicë. Nivica në fakt na ka tërhequr që kur kemi ardhur për herë të parë në 2012, ta ka lënë mbresa. Shofim sot ku erdhëm, që pa u erdhëm, pam që kishte ndryshime shumë më të mëdha. Qendra e fshatit ishte restauruar dhe vazhdonin akoma punimet, por ishte transformuar totalisht. Kuptohet për më mirë. Turi nesër zgjimi në çfarë? Në 5:30. Erzimi. Erzimi. Nisja? Nisja në 6. Për gjysmë orë duhet bëhen gati. Po. Dhe sa parashikoni ngjitje? Po ngjita për rreth 4 orë maja, 4 deri në 5 orë. Me bukën me vete. Po, patjetër. Me bukën me vete, ujë edhe ujë. Ushqimin me vete. Por afërsisht është 4 orë gjithë. Është ngjitje e vështirë apo ngjitje për gjitha? Jo, nuk është ngjitje e vështirë, sepse nuk ka kacavierje apo shkallë vështirësie për rrezik, është thjesht ngjitje turistike. Po, turistike. Jo alpinistike. Jo alpinistike. Do kemi mundësi nesër që të bisedojmë me çdo njërin pjesëtar të grupit. Po, patjetër. Trupi pëm drivete Spajrate
po më drivete Në në kafiti E ti qashkova Bu se ti qashkova E ti jam I kur më se Si të quajnë? Lati Kadona, Lati. Si quajtë kjo vënd? Sheshinike. Nga e? Nga Regjini, nga Regjini. Sa vjeq e, Lati? 56 vjeq. Qofë shëndosh. Bari këtu me baktin? Bari me lopë të mija i kam jetë, një lëshova. Me lopët, i lëshova. Edhe këta janë? Qëtë stanit. Qëtë... Po qëraci ke këta? Qëratë e sharit. Rasë në sharit. I pas keni marë nga shari këtu. Si na bje më mbarë për të gjithur lartë në Këndrëvicë? E më do kalosh aty të stani aty të matocare të vënit, të drejtë, të në shkallë, të vëni mirë. Të vëndi mirë do e shkëm aty? Te ka jo qafë e vogël aty? E, po bje larkë aty, dhe njësh aty të stani tjetër, po i bje larkë. E qepe drejtë aty zalë bante e bora dhe është një qafishtë si po, po është larkë. Ka mundësi të marë, të bëjmë këtë këtu ne? Këteja? E, me e pështirë qikë Po, shikoj stani, po me flamurat jam, a? Po, me flamurat jam shqiptarë, për dhe. Dati viru pafshim, qofshim mirë. Hajt, tini mirë, va, hajt. Kull ishte vegjil, ata? Kull ishte. E? Kull ishte vegjil. E, po. Nuk i pas keni mollos, i pas keni shari, qënë shari, i keni ndërruar. Më përpara keni patur qëll e malqis tuaj. I thonë, grekët i thonë më losë, që në mali, që në stani. Më të mirë që në ta, më të mirë që në ta. Këta? Që në tani, që këshim ne, ishë më të mirë. Ishë më të mirë? E, kështë, ka pas një tufë me dhije, ta i hirë dhe i ujku se kishë probleme, këpë, ishte kërë. Për nështë janë ndryshua ratët. Miru papshim. Ajde, të kini të mirë, më hajde. Do pini një kafe? Kafe, falem dhe, Qumërstani. E, Qumërstani. Falem dhe këtë. Ndo shta kur këthejemi, ndalojmë. Po me se kam Qumërstani. Kosë.
Do për tani në shqipë. Turi? Po, atëherë këtu po filloj mecin. Kemi ardhur prej nga Nivica, prafërsisht 6 km në automjet dhe këtu do të fillojë ecja në këmbë. Jemi në lartësinë 100 metra. Kemi rreth 1200 metra për disnivel për ngjitur. Nuk është rrugë, mundet me çdo lloj makine të vijë këtu. Po, po besa duhet të jetë pak e lartë. Megjithëse ne erdhëm me forestada apo me makinën e shtruge. Edhe makinat e tjera mund të vinë. Tani po bëjmë gati për ngjitje dhe koha është e mirë. Ky është tegu që do të marrim dhe besoj se për 3 orë gjysmë maksimumi 4 do të jemi në maj. Gjithë sa është disniveli? Disniveli 1200 metra. Do të thonë bërim në 2200 atje, ja? Në 2120. 2120. Atë sepse jemi në një shtek që e bën Parin. Është një shtek po bën. Koha në fakt siç e shihni është e vrentur dhe gjatë gjithë ditës kështu do jetë me vranësira. Mund dali pak dielli, por gjithsesi kjo na favorizon për etin, mos kemi etin. Mirë, në qofse dhe djeli, gjithmonë syze dhe kremi ju i dini këto se... Edhe kape. Turi, në sa minuta heci e bëhet një pushim? Pa përsisht 20 minuta dhe 50 minuta. 10 varet minuta si pas, pushim? Varet si pas pjesis, lërcis. Sot që kemi? Po sot në fakt është e pjerët, kështu që të të bëjmë. Tashti u bëhë këj pushim për të hequr rrota? Për të hequr po, për të letësuar. Këtë është e pak papë. Nektar. Po. I sa ti mal është ky? Nuk numëron. Nuk numëron. Po, I sa ti vit? 10 vjet. 11 vjet. Çdo fundjavë. Çdo fundjavë. Të gjithë
bashkë një emër kemi, AST. AST. Shalit e të morit në korat në mal gramozit jemi ne. Jemi ne. Ku këndon dhe zogu i verës, ku dhe shqipja ngrem folen. Jemi ne. Jemi ne. Ska gufi e ska pengesa, gjithë bashku në për sfida. Jemi ne. Jemi ne. Së bashku në për festa, të gjithë bashku një emër kemi, AST. AST. Komplimenta. Oh, faleminderit shumë. Komplimenta. Faleminderit. Ishte shumë e lodhshme, por nuk jam bërë pishman se e kisha sfidën me veten. Kisha kohë pa vërecje edhe plus problemeve shëndetësore, po sot ja dola me sukses. Ju këtë aktivitet e bëni sepse përgatiteni që të merrni pjesë në një klub alpinistik për të bërë karë alpinistike apo për dëshirë? Jo, absolutisht, absolutisht. As nuk është fare ke qëllimet e mia, thjesht e bëj për kënaqësinë time. Për të parë për teja saj që shohin tjerët. Faleminderit, faleminderit. Lodhëm pak, po. Ju ishit për herë të parë sot? Jo, kam që herë tjera. Kush ishte për herë të parë? Ishin ato dy çunat. Jo, ato çunat. Po kanë qenë çunat. Po, kush kanë qenë aturi? Se dim. Më tregoat. Super shëndetje, u kënaqshëm, me lodhshme, era fort. Po ne adorëm sukses, si gjithmonë e kapi majat. Gjithsesi, ju dhe Elbasanit e bëni malin duke kërcyer. Normal. Arritëm, profesor. Ja, me pak ujë do të thotë që ja dolëm sot. Profesor, ishte kënaqësi. Jo, një pyetje. Po. Ju e bëni për pasion, për sport, ja, për çfarë? Ja, gjithë është pasioni. Pasioni? Pasioni, është gjithë tjere. Aha. Kemi qef. U knaqët? Shumë, shumë, gjithë bukur. Nëse kemi për herë të parë, është. Sukses. Hera 2, hera 3. Ju lumt, ju lumt. Falenderoj edhe ty. Po luajm tani. Faleminderit për ftesën. Faleminderit. Ishte mrekullueshme. Mirë, faleminderit ty për pjesëmarrjen. Kënaqësi. Mirupafshim herë tjetër. Patjetër, me kënaqësi.